Ashtu si që dhe u vendos në kuvendin e 11 djetorit, që u thirë nga lideri historik i djathës Sali Berisha, sot, si kudo në vend dhe në qytetin në Durësit, zhvillohet e referendumi për të votuar shkarkimin e kryetarit aktual të kësaj partije, Zotit Lulsim Pasha. Ashtu si që dhe keni ndjekur nga pamje që ju kemi serviru në kronika tona, pjesmarja duket e kënaqshme. Këtu në Palatin e Kulturës Aleksandër Mosiu, kanë të drejtë të votojnë të gjithë demokratët që duan të shprehin vullnetin e tyre dhe kanë një kartë antarësie. Ndërkohë që për t'i ardhur në ndihmë demokratëve të njësive administrative, ndodhet edhe një qendër tjetër. Referendumi nisu mëngjesin e sotëm ka vazhduar normalisht në Durrës. Ajo që shihet qartë është interesi i demokratëve për të thënë fjalën e tyre me votë. Pjesmarrja antarësisë është e mirë dhe duket se ky ka qenë një moment i shumë pritur prej tyre. Deri në mesditë ka qenë të shumë qytetarët demokrat me të drejtë vote që ka shprehur vullnetin e tyre. Ajo që bie në sy është pjesmarrja e të gjithë grupmoshave. Kujtojmë se procesi i votimit zgjat deri në orën 17. Janë 2700 antarë të kësaj partie që kanë të drejtë vote për shkarkimin e kryetarit aktual dhe pamje tregojnë për një pjesmarrje të konsiderueshme.